jam këtu për të marrë me marrëzit e njeriu të certifikuar prej kohësh për çrregullimet e tij. Këto janë çmenduri që vetëm një marrë mund t'i thotë, ashtu si kurse dhe lajmet që shpërndante vetë në media, sikur ushtria kishte marrë kullën e kontrollit me qëllim fiksimin e qytetarëve dhe provokimin e një imazhi papranueshëm për vendin. Shqiptarët kanë duruar 8 vjet marrëzi të tilla, do durojnë marrëzi të tjera me intensitetet më të lartë në ditët që vijnë. Përfundi i marrëzisë është 25 prilli. Çdo gjë mund bëhet kurban Shqipëri, po demokracia kur nuk mund të bëhet kurban në Shqipëri. 25 prilli është dita e triumfit të popullit të Shqipërisë, e mbi gjitha është dita e triumfit të vajzave dhe djemve të rinj patriot që vetëm nuk kanë ikur nga Shqipëria dhe luftojnë për të ardhmen e saj këtu, por luftojnë e të kthejnë gjithë bashkëshortarët e tyre në vendin tonë të mrekullueshëm.